بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. Falënderimi të kanë Allahu të Azze ve Gjellë, atë falënderojmë, alaikum salam, wa barakatuh, dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, atë të cilin ne uzanë Allahu nuk ka kush që humbë, dërsa atë të cilin e humbë nuk ka kush që uzanë. Dëshmoj se nuk mëriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut. Dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Edhe një herë falenderoj Allahun azza wa jall, i cili na ka mundësuar të takohem në këtë qytet të bukur me këto fytyra të ndritshme, me këtë vllazëri. Duke lutur Allahun azza wa jall që të bëj këtë natë të bereqetshme, dhe duke mos e harruar të falenderojmë vëllezërit që mbas sebeb më na mbledh dhe na ka mundësuar që të drejtohem me 2-3 fjalë. Ashtu siç është pralajmëruar, tema të cilën do ta lexojmë sonte me lejen e Allahut azza wa jall është disa shkaqe që mundsojnë besimtarit të jetë i qëndrueshëm në fe. Kjo temë nuk është e re për juve, sigurisht edhe haxhallarët para meje kanë folë këtë temë, mirë po mjafton që t'i bëjmë një këshill, nga se këshilla bën dobi, dhe është një temë që edhe në qofë se flitet kohë pas kohë nuk bëhet e tepërt, kur e kemë në konsiderat jetën, sprovat e saj, dhe se çdo kohë që vjen pas saj është më e keqe se ajo para saj. Kohë për të cilat ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se prej shenjave të kiametit është që të zvoglohet detyria, të shtohet ignoranca, të përhapet amoraliteti, të përhapet pirja alkoholit, të përhapen luftra, sa që ka anë në transmitim, dhe më thonë se nuk dhe të ketë përgjets për 50 gra vetëm se një burë. Thjesht, qështje të sfidave, të problemeve, të fitneve që balafaquat njeri unë përgjësi, e sidomos në kohën tonë, ashtu si që ne ka paralajmruar për nga mberi s.a.s. në një hadith tjetër, dhe ne ka paracit në form figurative qështjën e fitneve, duke në thënë se i prezentohen fitnet njeriut o besimtarit, ashtu si që është qështja e fijeve të hastrës, një pas tjetërës, njëra pas tjetërës, një nga një, dhe ajo zemër e cila e refozën atë bëhet zemër e bardh, dhe sa që ndrën toka dhe qjetë nuk i bën dëmë asaj asgjë. Po të kundërtën, ajo zemër e cila e pranon atë fitne dhe futet në të, ajo zemër nxihet, dhe si ka arën për shkrimin bëhet si një loj ene e cila nuk mbon ujin, ashtu dhe kjo zemër nuk e mbon ullzimin, mirë po jo, i kalon në lëzimi duke mos përfituar për jesti asgjë dhe nuk e din se qka është e mira dhe që është e keqe. Thjesht, jo vetëm të pralajmërime, po çdo besimtar nga jetë e ti është i balafaquar në jetën e përditshme me sprovat e ndryshme, me fitnet e ndryshme, sa që më të vërtet e kupton realitetin e atij hadithit që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që është për, ka për feje
është si mu kap për një gacet të zjarit. E kjo është njëra për qështjeve që në ka shty me zgjedhë këtë temë dhe me folë për të. Qështje të tërë vëzër të ndëruar që në ka ba me zgjedhë këtë temë është se besimtari gjithmonë e ka dërtë fundin. Thjeshtë prekupimi ti nuk është e aty për aty, qka aty ba sot. Po gjithmonë e brengos e ardhmja e sidomos përfundimi. Nga se kështut ka qenë dhe gjendje se lefit dhe njerëzve të mirë nga muslimanët transmitohet prej Sufjanit Theuri se qante dhe thonte se nuk e di se mos Allah azhjel për më devojen për avdekjes. Apo prej Malik bin Dinar që po ashtut qante dhe kur u pyte se pse po qan, thonte se nuk e di nëse në cilën liber më ka shkruar Allahu Azevgjel, qofse më ka shkruar për atyre që dhe t'jem shpëtuar, e lusim Allah Azevgjel që t'me përforsoj, në dërsa që dhe jam në libërën tjetër, e lusim Allah Azevgjel që t'me shlyen. Thjesht është breng nga se, që shka ardhë në hadithën e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, ka njeri që punën vepra të mira edhe sa që nuk metet mes ti dhe gjenetet vetëm se një distancë shumë e shkurt edhe i zbret libri dhe punën për vepra të gjenetet dhe bëhet banore gjehenemit punën vepra të gjehenemit dhe bëhet banore i gjehenemit nga se si që ka orë njëtë në hadith inë me l'amelu bil khawatim se veprat logariten në bazë përfundimit të tyre. E prat edhe e gjem këtë breng të pejgamberi sallallahu alejhi vesellem vazhdimisht edhe ka qenë prej duave më të shpeshta që ka thonë Allahume ja muqallib el kulub thëbit kalbi ala dinik o të cili rëtullon zemrat ma përforca zemrën timin e fenë të ndë. Këto dy qështje që i cekëm jenë si hyrje me cekë sepse kem zjedhë këtë tim. Mirë po prasim i cekë ato shkacet që të bëjnë që ndrushum në fe, është e udhës e cekë se qka është realiteti i që ndrushumëris në fe, për qëfar që ndrushumërije po folëm. E pratë, djetarët thojnë se për që ndrëshmërinë cële duhet me kërku vazhdimisht Allahun që me nabërë të forë në të, është që njëriju të jetë pasuës i Koranit dhe i Sunetit si pas kuptimit të Ehli Sunetit deri në vdekje. Kjo është ai përforcimi, kjo është ai qëndrimi që e kërkojmë ne si muslimanë. Që Allah azza wa jalla na bën pjesëtarëve dhe pasuesve të Kuranit dhe Sunetit dhe të na bën të kuptojmë Kuranin dhe Sunetin ashtu siç e kanë kuptuar gjeneratat e para dhe me këtë bindje të shoqëruar nga veprat të dalim para Allahut dhe të dhajmë shpirt. E të çështja e kësaj është e udhës me cek dy gjëra. Se me këqem pasues i Kuran dhe Sunetit u lezër të ndëruar si pas kuptimit të Ehli Sunetit duhet pa tjetër mi pas konsiderat dy gjëra që njeri u të kapët fort për Kuranin dhe Sunetin duke realizuar fjallën Allahu të Azvajel wa'tasimu bi hablillahi gjemi'an wa la të ferreku dhe kapuni për litarin Allahot e mës u përçani. E komentuasit e tefsirit, kër kanë folër për litarën e Allahot, kanë dhenë disa mendime, për e tyre kanë thënë se është fjala për Kur'anin, disa kanë thënë se është për Sunetin, disa kanë thënë për Gjematin, nga se e thojnë, është pas kësaj është përmendur që mës të përçahemi. E ndoshta fjala që të kapëm për Gjematit, është fjala më përmbledhë se këti ajetit.
një, ashtu që kanë thënë, se pas saj ka ardhë ndalesa që mës të përqohemi, e dyta, se gjematin këtë rast e përfshin edhe Kuranin edhe Sunetin. Se gjemat ka gjemat teorik, bashkim në Kuran dhe Sunet, i cilë është një, dhe nuk përqon, dhe gjemat praktik të cilët jenë bashkuar praktikisht rrëth Kurani dhe Sunetit dhe nuk jenë përqa. Për ndryshe, gjdo bashkim tjetër, jashtë Kurani dhe Sunetit, nuk është bashkim dhe gjdo tentim të bashkuat në gjatë të til shkakton përqarje. Dhe qështën e dytë lëzër të ndëruar që duhet me pas konsiderat kër flasim të pasimi Kurani dhe Sunetit është që njeri ju këtë pasim të Kurani dhe Sunetit ta shoqëroj me dituri edhe atë me të dituri të dobishme, nga se njerëzit me kalimin e kohës pas vdekjes së pejgamberit dhe kalimin gjeneratave të para janë sprovu me fitne të ndryshme, me devime të ndryshme, dhe njeriu nuk ka mujt me qëndru besnik në Kur'an dhe Sunet përveç se kur është pajisur me dituri të asaj cilën e kalon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe kanë trashëguar sahabët dhe kanë vazhduar të jenë pjesëtar të asaj atij premtimit që do të jetë vazhdimisht në pjesë nga ky ummet i cili është në të vërtetën dhe është i mbrojtur dhe i ndihmuar nga Allahu Azza wa Jall. E të çështja e diturisë patjetër duhet me aludun tri gjëra. Se nuk e kem fjallën dituri vetëm me i dit disa obligime për i Kuranit dhe Sunetit, të cilat shpresojmë që shumica muslimanëve e din se që janë kushtet e islamit, kushtet e imanit, e kështu më radhë, për kam fjallën një dituri që në raste konkrete kur njeri u sprovohet mos me pas një dituri të tilë, kam mundësi shumë letë më rëshit dhe më dëviju. E kam fjallën një dituri që duhet ka herë njerëzit pas i balafaqon me fitne. Ka herë vinë disat mira, e karëshi këtë në të mira vinë disat këshia, e cilës duhet me i dhonë për parësi. E këtu djetarë thojnë se duhet i dhonë për parësi me njanime dhe largimit keqës, karëshi sjelis të bisë. Apo runa zëtë kur balafaqohat një njeri me dytë këqia, me zxedhat cilë është me e keqe, me e vogël. Apo njeri ju ka herë largohet prej disa qështjeve, prej disa fitneve, përshka këtë pasojav që i siel atë ajo e keqe. Edhe pse në realisht në fillim nuk dijen ato të këqia, nuk i kuptojnë. E pra atë kanë thonë djetarë se dalimi mes një djetarët dhe një muslimonit thjesht është se djetarë kur vjen fitnja, kur vjen sprova, e kuptojnë dhe e dinë realitetin e saj. E besimtarët e thjesht kur e kalën e kuptojnë se çka ka ndodhë. Për këtë për i ceku vetëm dy shemboj nga jeta praktike e pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Rasti parë është jetës e tij në Mekë dhe rasti i dytë në Medinë. Ju e dini se sa janë përsekutu muslimanë të Mekë, sa kanë vujt prej mushrikëve të Mekës. Dhe në vitin 10 dikur i kanë izolu një ngushticë. Dhe disa prej sahabëve thojnë, ja Rasulullah, kërkojmë leje prej ti që ati sulmojmë mushrikët e Mekës në kërë qenë duke qëndruar në mina. Dhe pejgamberi s.a.s. pju thot, jo, së nga se nuk jem ordruar me këtë. Thjesht gjendja qëfare ka qenë muslimant, dobësia atyre, panvarsisht që kishim pas mundësi me pas një fitim, një dobi të vogël, mirë po pasoja që do kish siela e punë, dhe ishte më e madhe se dobija që e kam pata në shikim të parë. Po një gjëtë tilë ka vepru pejgamberi së sëllëm më dhe në Medine. Ju e dini se munafik nuk jënë paracitë dhe vetëm së në Medine, kur është fillu shteti islam mu forsu.
dhe i kanë thonë se pse nuk po i mbyt ata që po na bojnë zullum, ata që po e kemë sherrin për të madhë për i tynës nga se po qëndrojnë dhe për i din sekretet dhe jetën tonë. Thot për nga mbere sallallari vësallem, nuk i mbys përshkak mës të thojnë njerës se Muhamedi sallallahu aleyhi vësallem po i mbyt shokët e ti. Thjesht me e pa në shikim të parë, mos më analizu pasojat, do të me thonë, po, do të me mytë se munafik, dezertor. Ama, ditorin që po kërkojmë ne është se njeri jo mi pa senet dhe më largë, mi pa pasojat që i shkaktojnë e kështu në radhë. Thjesht, këtë ndërlidha me të reguë se qëndrimin që kërkojmë vëllezër të ndëruar është qëndrimin në fejnë Allah të azogjel me ditori, me dritë, i ka për fortë, për Koranën dhe Sunetet, ashtu siç na ka transmetuar dhe na ka mbart shokët e tij dhe selefin në përgjithësi. Ndërsa prej sebepeve dhe shkaqeve vëllezër të nderuar që kam zgjedhur me fol lidhje me atë se si të shtojmë imanin, janë shumë dhe do të kalojmë shkurtimisht në disa prej tyre, duke e lënë hapësirë që ndoshta edhe vëllezër të tjerë po edhe neve që ose në jepet mundësia të flasëm për këto e veç në për derëset të ndryshme. Që është ja parë vëllezër të ndëruar që duhet me pas ka se dërat të që ndryshmërije në fejnë Allah të azevëgjel që njeri u vazhdimisht me pas gjuhën e lagur me lutje me kërkes Allah të azevëgjel që të na forcojnë këtë fejë. Se ne e kuptum se fitnët jetë në të mdhaja dhe njeri jo nuk ka mundësi mjë qëndru dhe mi ba bal këty në vesproa vetëm se me kërku ndimin Allah të azvegjel dhe të lutëm atë ti vazhdimisht ashtu si që në kam supe nga mbere sa sellem që ka qenë pe i lutjivet që i cekëm të vazhdueshme edhe namazin e ti të thonë Allah me jam më kalli bel kulub thëbit kalbi e ladinik, o të cili i rrotullon zemrat, ma përfërco zemrën time në finë tënde, dhe pasaj duaje e thënë të jetin, Rabbena, la të zikë kulubena, ba'de idhë hedejtena, wa heblena me ledunke rahme, inne ke antel wahab. O Zotë, mos në i dhejvija zemrat tona pasin që në i ka uzuar dhe në jepë nga rahmeti jëtë. Kjo është vëzër të ndëruar se bepi i parë se realisht atë që e cekëm bëdhe fillim dhe që e cekëm bëdhe zhemisht në përfjalimet tona se ai cili udhëzon është Allahu, ai cili devjen është Allahu, ai cili ngrit, ai cili ul, ai cili të bënd pasur, ai cili të bënd varfër, ai cili të jep, ai cili të merë, ai cili gjdo që sen është ndorë ti, është vetëm dorë të Allahu të azogjel. E prat njeri ju duhet vazhdimisht me shprej për ullësi dhe Allah të azevëgjel dhe vazhdimisht të ketë kërkesën e vetme që Allahu azevëgjel të në mërë shpirtin me iman me fjallin la ilaha illallah si që ka ardhë nga Jusufi wa të wafeni muslimen wa lëhikni bis salihin me mërë shpirtin si musliman dhe me bashko me njerës të emirë. Që është e të rëvëzër të ndëruar pas duas që ndihmon njerion të jetë i fort, i qëndrushëm në sprovat e kësaj bote është që të bëj vepra të mira rëvëzër të ndëruar. Ti shpeshtan veprat e mira. Nga se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem për në thot badiru bil amali salihan shpejtoni me vepra të mira para fitnëve, para sprovave, nga se zgjohet me njeriu musliman e ngryset pa besimtar, e ngryset musliman e gdhihet pa besimtar, e shet fen për një çështje të kësaj bote. Thjesht para prijau fitnes, sprovave, të lashave, pajisu, armatoso,
me ibadet, me vepra të mira, nga se ajo është që të mbron, që të trun, që të forcon të të i kalesh shumë letë sprovat e kësaj bote. E këte veprat e mira, lëzër të ndëruar, nuk është të tepërt të themi vetëm 2-3 fjalë. Qështja e parë të veprat e mira, lëzër të ndëruar, është se me edit se nuk ka veprat mërë të mirë që e vepran njeriu sa që Allah Azogjel ja ka bërë farz dhe ka obliguar me të. Si që ka arën në hadithin kutësi se Allah Azogjel ka thënë se nuk ma afrohat robi me asni vepr më dashu të onë se kurse me atë që ja kam vepr obliguar ati. Edhe vazhdojnë thëtë ma afrohat mua me vepra vullnetare dhe risat e duatë. Thjeshtë këto nuk duhet edhe me ilan derë njëri o shejtanit me lujt me të, që ka herë me ba për atyre që reket dhe jipet mas disa gjërave që jenë vullnetare apo jenë në file e qalën në obligime. Mirë po duhet me pas konsiderat që aje që është më përsorja, aje që njëri ju nuk arsëtohet, e sidomos aje njëri i cili ka kaluar një kod në islam edhe shtozuar gjatë që mos ketë probleme me farzët e Allahut Azza wa Jall. Mirë po, pas farzëve të kalon në file. Çështja tjetër, vëllezër të nderuar, se i përket veprave të mira është se jeta është e gjatë. Njeriu nuk duhet me ngarkue veten me vepra që ka mundësi e lodhin, po duhet me pas vazhdimisht në konsiderat atë këshillën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka thonë e habbu l'a'mali ila Allah edwamuha wa in qal, veprat më të mira të Allahu azza wa jall janë ato të cilat janë të vogla, mirë po janë të vazhdueshme. Edhe këtu patjetër na shkon në mend ajo këshilla që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ia dha Abdullah ibn Amr ibn As kur ishte i ri dhe kishte elan dhe energji me agjeru, dhe i thot agjerot 3 dit në javë, i thot mundem më tepër, i thot agjerot hanën tejta, thot mundem më tepër, dhe ere sa i thot agjerot një dit po, një dit jo, se kjo është agjerimi i Davudit dhe kjo është agjerimi me i mirë. Kjo filaj të agjeroj me atë energjin që e kishte në rini, mirë po kur u ladhë dhe kur i kaloj disa vite o plak, po i vind të vështirë, e thënë të ahë si kur të kështë dëgjuar këshilën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se këta e kam pas sahabët një zakon se një vepër të mirë kur e kam filluar, nuk e kanë lërë atë asniherë. E këto që është i vëllezër të ndëruar është më rëndësimi i pas konsiderat e sidomos i badetit e namazit vëllezër të ndëruar. Namazit është për i veprave më të mira, vepra më e fort që e kalit muslimonin dhe forcon atë, nga se shtylla e fes është e lidhja më direkte që e ka robi me kryusin e ti me Allahun Azza wa Jall. Dhe po një hadith tjetër ka ardh se vepra më e mirë është namazi, vepra më e dashur të Allahu Azza wa Jall është namazi. Thjesht këto janë 2-3 fjalë me tregu se një për shkaqeve që ja mundësën njëriut dhe besimtarët të jetë qëndrushëm në fe, është të kryer obligimet, punë të mira, ibadetet, duke pas konsiderat ato dy gjërat që i cekëm që të filan me farze dhe të jetë të vazhdueshëm në vepra edhe në që ofsejnë të vogla ato. Çështje tjetër, apo sebeb tjetër vëllezër të nderuar, që e bën njëriun më të qëndrushëm në fe në Allahu Azza wa Jall, është krahas veprave të mira të largohet vepra të këqija, se shpirti një formë është si çështja anës materiale fizike të njeriut. Nuk i mjafton njeriut vetëm të ushqehet me ushqim dobishëm, po pa tjetër duhet të largohet edhe helmëve që e dobësojnë apo e shkatrojnë atë. Edhe njeriun, edhe besimtarin dhe shpirtin e ti, nuk mjaftohet njeriut që të largohet të kryej vetëm
obligimet, po pa tjetër duhet i largohet edhe mëkateve. Edhe kështu si të veprat e mira, që duhet me fillu me farze, edhe të mëkatet lëzër të ndëruar, njëri ju duhet me larguar më sëpari mëkateve të mëdha. Nuk duhet njëri ju të ruhet për i mëkateve të vogla, e të gjytët në mëkatet të mëdha. Po fillimisht, shërimin e parë që ja bën vetë vetës e ti, edukatën e parë që e mësën vetë vetën e ti, është që ato që kanë ardhë dhe jenë mëkatet të mëdha, dhe jenë daluar rëpsisht, mos të bije në to, mos të përlyjet me to. E pastaj, në qofë se ka mëndësi, t'ju largohet edhe mëkateve tjera. Po fillimisht, të fillon me mëkatet e mëdha. Çështje tjetër vëllezër të nderuar të mëkatet është se njeriu pasi që i largohet mëkatet e mëdha, mëkateve të mëdha, nuk duhet mi nënçmu mëkatet e vogla. Me thonë se këto janë të vogla dhe nuk janë asgjë. Nga se nuk duhet me shiku njeriu madhësinë e mëkatit, po duhet me shiku madhrinë e atij i cili bën mëkat. Duke pas konsiderat një çështje tjetër se mëkatet e vogla në vazhdimësi ato edhe bëhen të mëdhaja, nga se si që thojnë dhe dietarët e kanë edhe një poezi, nga se ato kodrat bëhen pe i guralecëve të vogël, mëkatet e mëdhaja bëhen pe i mëkatet të vogla. Dhe çështje tjetër pasi që të rruat edhe pe i mëkatet të vogla, vëzër të ndërrua njëriju duhet me pas konsiderat që të largohet mëkateve që kryhen në fshehtësi. Se njeri ju ka njëherë është i devotshëm, ruhet për mëkateve që e bëhen haptazi, mirë po në fshehtësi ka mundësi të bije në mëkat. E pratë, thojnë dietarët, njeri ju nuk është mirë të jetë armik i shejtanit haptazi, e tjetë dost i ti fshihuar e zi. Pra të ja ketë frikë Allah në Azevajgjel, na që e shohin njerëzët, apo nuk e shohin, nga se edhe në qofë se nuk e sheh njeriu, e shë Allahu i cili nuk e ikë asgjë, innehu ja'lemu khainet e l'ajun, wa me të khfis sudur, a i din ato të rathit e syrit që me ndonë që askush nuk i din që për i sheh, a i din edhe këtë shikim, dhe din atë që e mshef, në gjoksat e gjithë njërën për neve. Pra të njëri ju duhet me pasë konsiderat vëzër të ndëruar që mos t'i bëjmë mëkat Allahot e Azogjel as kur është hapë të zi, as fshihur e zi. E prej sebebeve tjera vëzër të ndëruar që të bënë më të fort në fejnë Allahot e Azogjel është që njëri ju të zgjedhë shoqnin e mirë. Shoqënia e mirë vëllezër të nderuar ka rëndësi të madhe në jetën e besimtarit. Po jo vetëm në jetën e besimtarit, po besojnë çdo shoqëri. Po sidomos për besimtarin duhet me pas konsiderat të madhe për shoqërinë kënë e zgjedh. Ka se selefi kanë thënë prej fikhut, prej inteligjencës njeriut është me zgjedh me kënë hinë e me kanë del dhe me kanë shëqërohash. E pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thënë në për hadithe el mërë o aladini khalilihi fel janë dhur e hadukum men ju khalil, njëri ju është në fen e shokut e ti dhe të shikon se cilë për jush se kanë e zjedhë për shok. Nga se njëri ju të indikon njërë direkte shëqërohash, sa njëri ka qenë i ullëzuar, ka qenë frekuentu si gjamiav, i derseve, faktori shoqëri, duke mos e pa të madhe shoqënin e keqe, ka bërë që me largu prej gjamis, prej namazit, prej derseve, ndoshta disa dhe me keq i ka larguar prej fes. Nga se si që ka arë në hadith, shembull i shokut të mirë, edhe shokullit të keqë, është vëllezër të nderuar si shembulli ati cili mban parfym dhe farkatarit. Ai cili rrin me njeriu që mban parfym ose do t'i jap atij,
ose do të blem pej ti, ose s'pako do të ndjen erën në qovë se rrën me ta. Po atë pej farkatarit, në qovë se nuk ti djek robat, keme marrë një erë të kjeqe prej ti. E këtë rëndësi të shëshris, e shprejhem e shohem edhe të pejgamberët. Allah Azzajal pi thëtë Muses, se në shodë dua du dhe kebi e khik, kena me ta forsu krahin me vlanë të në Harunin. Vetë Isa po thot, men ansari in Allah, kush jenë shok të mi për të Allah Azzajal, se njeri unë me shok është me i forë kër i ka të mirë. Por unë Azzat, në qovë se nuk e zhjith shëshrin, dhe nuk e ki të mirë, dije që je me i dopt, dhe je, dhe më thonë, i ekspozum, nda i gjithë fit në gjithë sprove të kësoj dënjaje. Të qështja zhjithës të shëshrisë, vlezër të ndëruar do të me i pas konsiderat vetëm dy gjëra. Qëja gjështja parë vlezër të ndëruar që mos mi qit me shëqni gjësen në kanar, në peshore, po thjesht mi të i kalu disa gjëra për hirë të një uniteti dhe të bashkimi mes vlezërve. Thjesht që të bëmë të fort të bashkuar. Edhe dyta, kër e kemë fjallën të shëqërija vlezër të ndëruar, njerëzit në qofë se duhet më shëqëru për një musliman të mirë, pa tjetër duhet me zgjedh të shëqëruat më një hoqë të mirë, më një këqilus të mirë, që thjesht të arrit imonin, thjesht të odhëzën, të mësën që shmo me kalu jetën, më balafaqu me sprova e kështu me radhë. Që është tjetër vlezër të ndëruar, që duhet me pas konsiderat, që t'jem të qëndrushëm në fejnë Allahu të Azzevëgjel, është që të mësojmë nga biografit e njerëzve të mirë, e sidomos pejgamberve, sahabëve, edhe ata që kanë qenë pasues të kësaj feje me sinqeritet të plotë. Se nuk ka gjë që ndikon më tepër në jetën e muslimanit se një tregim që vjen nga një person që ka qenë njëri si ti, nuk ka qenë me laqe, nuk ka qenë alen, po ka qenë njëri si ti, u ballafaqum me sprovën, ka qëndru dhe ka te i kalu dhe ka dalë faqe bardhë. Shembujt e tillë, do më thonë, duhet me na shërby që neve me na lëvizi monin, me na forcun fejnë e tina. Vetëm disa raste, çështën e Nuhit alayhisalatu wassalam, kush e lexon vetëm davet në thirrjen e fenë Allahu azza xal 1050 vjet. A ne për një kohë të shkurt lodhemi për një sprov të vogël, demoralizohemi, ai 1000 vjet me gjitha sprovat, telashet, me akuzat që ju bënin, vazhdon të fenë dhe thirën në fenë Allah të Azzevëgjel. Kësi shambuj në vynë që më në rriti monin, më në nxalë, shambullin e Jusufit a.s. dy sprovat e ti, me vlëzër e sidomos me grun e ati zëtnis të Egjiptit, e bukor, me pozit, thjesht ajo për e kërkan, krejt mundësit me ranë këtë fit në janë bile në shtadikosh për e neve dhe me një qështë edhe më të vogël. Do shtë kështë të rëshit, mirë po një sinceritet, një bindje e fort, një besim e fort, e banë me shpëtu. E shambujt të tilë, na duhen për jetën tonë, për rinin tonë, për vlezet tonë, si duhet me të i kalu sfidat, situatat, e palakrumushme që sprovuat në to. Edhe sprovuat e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, të ndryshme, duke filluar lindur jetim, pa bab, pastaj pa nan, pastaj pa gjysh, pastaj fëmijët i vdesin të gjithë, sprova në fenë e ti, sprova në familjen e ti, akuza që ju bën familjen e ti, kur akuzuajshë, e thjesht shemboj e shemboj e sprovat e ndryshme që ata kanë qenë njerëz. I kanë të i kalu me besim, me urësi që duhet dhe neve të na shërben në jetën praktike. Që është e të tërë vlezër të ndëruar që në ndihmon
të jim të qëndrueshëm në fenë Allahut Azza wa Jall është që njeriu vazhdimisht të përkujtoj qëndrimin për Allahut Azza wa Jall. Se kjo botë sa e bukur që do të jetë, sa tërhiqëse le të jetë, mirë po e ka një fund. Dhe të gjithë të Allahu Azza wa Jall dhe të shkojmë, të gjithë për ati dhe të dalim, të gjithë për ati dhe të jepim logari. E ju helledhine e menu të tëkullaha, wal të ndhur nefsu me qëddimet li gadd. O ju që dhe keni besuar, keni frikë Allahot dhe këqyrni se qka po përgatitni për nesër. Thjesht kjo ndjenja që kje botë, sa do që djetë e bukur, musu mashtru pasaj se është kalimtare. Sa do që të ketë vështirësi, bësabër së është kalimtare. Mirë po dije se edhe pësë është kalimtare, ka rigjallje, ka logari, nuk përfindon, si që dëgjojmë shpesh në përneja tona, e si do mësë në përvdekja, kur flasin disa që nuk jenë kompetent përvdekjen, thojnë vdekja është procesi natyrshëm që dhjithë kemi vdekja dhe këtu përfundon. Këtë realitet e cekë dhe feja, mirë po e cekë në formë tjetër, ku thotë minha khalaknakum, o fhiha në idukum, o minha në khrejukum të aratë në khra. Prej tokës ju kemi kryu, në tokë kemi ju këthy, mi po prap prej tokës këna mjë nëzirë se nuk përfundon që dhe gjemë vdekje. Ka logari u lezër të ndëruar, ka denim, apo ka është problem. E me këtë qështje, pejgamberi sallallam vazhdimisht i ka eduku sahabet, dhe e gjem këtë shumë qartë në për hadithet e pejgamberit sallallam, ku ka thënë, men kane ju minu billahi wal jomil akhir, felje kul khajrë në ul jesmut, aji cili besën në Allahon, ose në ditën e gjykimit, thjesht ashtu si të leviz besimin Allahon, të leviz edhe kër e kujtën njeriu ditën e gjykimit, shpërblimin, apo runa zëtë dhe dënimin, le të thot fjallën e mirë, ose le të hesht, a i cilë besën Allahon, ditën e gjykimit, dhe të respekton musafirin, a i cilë besën Allahon, ditën e gjykimit, të respekton fqiju në vetë, a i cilë besën Allahon, ditën e gjykimit, mësullet një tavurin, ku shërbet, alkoholi, e kështë më radhë. Dhe zërët e të ndëruar, që është tjetër, që në bënd me qenë të fort në fejnë Allahot Azze o Gjell, është që njeriu të jetoj me Koran. E kërë kam fjallën të jetoj me Koran, nuk për them që njeriu vëtëm të dëgjoj një fjallë nga Hoxha për Koranin dhe nga Korani, për kam fjallën që njeriu i cili është musliman, është ilzuar, që të filloj të lexoj edhe vetë personalisht. Nga se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam po thotë, khayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Njeriu më i mirë është ai i cili mëson Kur'anin dhe ja mëson të tjerëve. Dhe thotë se çdo shkronjë që lexon njeriu prej Kur'anit është një sevap, e një çdo sevap shpërblet me 10 sevape. Dhe thotë nuk po thon alif lam mim është një shkronjë, po elef e shkronjë, mim e shkronjë, lam e shkronjë. Thjesht njeriu mos mjaftohet me dëgju një ajet në hutbe një herë në gjuma, po tjetë ai i cili vazhdimisht vetë mësohet me lexu Kur'an, e lexon Kur'anin, e mediton dhe studion Kur'anin, nga se kjo ja shton imanin, ja rrit besimin, ja rrit lidhjen me Allahun Azza wa Jall. Pra të Allah, Abdullah ibn Mes'udi, thënë të se, kush dënë me ditë si ka raporet me Allahun Azza wa Jall, le t'i këqyrë që shi ka raporet me Koranin. Qovë se ki raporet mirë me Koranin, i ki punët mirë dhe raporet mirë me Allahun, mirë po në qovë se një njeri nuk i ka raporet mirë me Koranin, asë me Allahun Azza wa Jall nuk mund t'i ketë mirë. E këto vëllezër të ndëruar, ka herë është për me adhë keqë, kur kem vëllezër që janë të ozuar me vite e nuk kanë mësuar as të lexojnë Kur'an dhe nuk din të lexojnë, atë pat nuk
pranohet namazi. Thjesht El Fatiha është surja vetëm e pa cilën nuk bëhet më fal, dhe pa cilën nuk pranohet namazi. E me jetu një musliman me vite, e mës me mësu, me lexu, me shqiptu drejt Kur'anin, sidomos Fatihën, është për keqardhje. Mirë po Kur'anin vazhdimisht vëllezër të nderuar duhet jo vetëm me lexu, po duhet me studiu, duhet me nxjerr urtësi prej tij, nga se thjesht është ushqim për shpirtin, edhe është fatkeqësi njeriu të mi kalon një ditë e mos me lexu diçka prej Kur'anit. Dhe çështja e fundit vëllezër të nderuar që mos se zgjatim prej sebepeve është që njeriu të ketë kujdes dhe të vazhdimisht të përmirësoj zemrën e ti, të rrinë gati vëllezër të nderuar zemrës të ti, nga se kjo është sebepi nështë apej më të mdhejve që njeriu të jetë qëndrushëm në fejën e Allahut Azza wa Jall, nga se gjymtyrt e pasojnë zemrën. Zemra me iman është motor i cili lëviz trupin dhe sjell vepra të mira. Por una Zot, zemra që s'është e ushqyer, s'është e mbushur me iman, ajo nuk mund të jap asgjë. E prat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Në trupin e njeriu të një copë mishi, në qofë se ajo është në regull, e tërë trupi është në regull, në qofë se ajo nuk është në regull, e tërë trupi nuk është në regull. Qështje zemrës, vëllezër të nderuar, duhet mi kushtuar vëmendje shumë të madhe, nga se qështja zemrës është si qështja trupit. Trupin duhet me ushqy mirë, ajo të pastërt, gjumë të mirë, ndoshta ushtrime fizike, ndoshta, dhe më thonë, edhe gjëra tjera, për me majt trupin mirë. Po dhe zemrën duhet njësaj. Bilim më tepër, vazhdimisht këtë zemrë duhet me ushqy me veprat mira, me iman, me gjëra që ja rritin imanën, që thjesht me kon produktiv që me shtin levizje gjymëtyrët e tjera. Edhe qështje që duhet me pas më rëndësi dhe zërë të ndëruar të qështja zemrë dhe sepse duhet vazhdimisht zemrës minajt gati është përveç që është motori që është në levizje tjerat, është se vëllëzër të ndëruar vepra spranohet vetëm se kur të realizohen dy kushte, sinceriteti dhe pasimi sunetet. E sinceriteti është vepre zemrës. Realisht për këtë mos sinceritet ju që spranohet vepra, po ki mundësi edhe mu denu, si që ka orë në hadithën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se ata tre persona me cilët ndizet zjarët gjehenemit, cilët ndizet zjarët gjehenemit, është përshkak se nuk kam pas sinceritet. E prat njeriu vazhdimisht duhet me pas konsiderat zemrën, dhe më përmës me zgjat me sebepe tjera, përfundoj këtë temën e sant me tri gjera vëzër të ndëruar. Qështja e parë vëzër të ndëruar, se kujdesja me këtë temën që kemë të folë sot, është kujdesje për fenë njeriut, dhe madhrimi i kësaj teme është madhrim i fesë, nga se përkërkojmë për Allahut Azza wa Jall vazhdimësi në fe, përforcim në fe dhe përfundim të mirë në këtë fe. Kjo çështja e parë. Çështja e dytë, vëllezër të nderuar, me ditë se feja vazhdon. Dhe si që ka ardhën hadithin që e cekum, vazhdimisht do tjetë një grup në hak derin ditën e gjykimit. Mirë po, që është jash se a do t'jesh edhe ti prej atyre që të t'kapësh dhe të nderohësh dhe të vazhdosh me ta apo jo. Për ndryshe, mos e ki dërt të fejnë që ka bëhet me ta, po ki dërt vetën, apo shpëton duke u bashkan gjitur këti karavanit, apo jetë mbrapa. Edhe qështja të rritë, dhe zërë të ndëruar,
Dije se shpërblimi është i lojt të veprës. Qovë se njeri ju kërkon shcebepet, që tjetë i qëndrushëm në fe, Allahu Azogjel si shpërblim dhe të përforcoj atë, edhe në këtë botë, edhe në akhirat kur dërë për Allahot Azogjel. Ashtu si që ka thonë Allahu Azogjel, ju thëbbitu Allahu alledhina amanu, bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahu azza wa jall i përforcon besimtarët me fjalën la ilaha illallah këtë dunjo edhe në ahiret. Lusim Allahun azza wa jall na përforcoj me fjalën la ilaha illallah në këtë dunjo. Na bëj për atyre që jetojmë me këtë fjalë, që vdesim me këtë fjalë dhe dalim me këtë fjalë për Allahut azza wa jall. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد